Learta Jakupi paralajmëron për një ditë speciale me një story ku ka ekspozuar orën super luksoze dhuratë nga Kushtrimi dhe shfaqet nga salloni i kunatës së saj. Learta Jakupi është nusja më e famshme e estradës shqiptare. Ajo është mjaft aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Sot, Learta ka paralajmëruar një ditë speciale duke ekspozuar orën super luksoze që është dhuratë nga Kushtrimi dhe ka shkuar të rregullohet te kunata e saj për këtë ditë. Ajo nuk ka zbuluar më shumë detaje rreth kësaj dite, e që ne na jet vetëm të hamendësojmë se mos ndoshta është ndonjë dasmë apo eveniment tjetër shumë i rëndësishëm tek Learta. Sidoqoftë, ajo ka postuar edhe pamje se si e ka rregulluar kunata e saj, e që po duket shumë bukur, e grimuar me shumë stil dhe që po shkelqen. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.